pjesa që pam këtu sot bashkë me këshilltarët e sapo zgjedhur të bashkisë është magazinat, të cilat janë pjesë e pronës bashkisë, por që janë në gjendje të tmeshme, janë magazina të vjetra që mbajnë materiale që nuk janë përdorim ose magazina që thjesht kanë mbetur në fund nga një kohë më parshme që kanë qenë vende ku mbaqen mjete apo ku riparoheshin mjete, por që sot nuk kanë asnjë funksion për fjalë publik. Një pjesë tjetër e sheshit është një parkim, por kjo është zona e cila do të ketë shkojë në një zhvillim, ndërkohë që pjesa e teatrit, sipërfaqja që sot i përket teatrit, do të mbetet sipërfaqe për teatrin. Ndërkohë që do të kemi mundësi të përfitojmë jo vetëm sipërfaqen, por do të kemi mundësi të marrim më shumë se 8000 metra ndërtesë të re teatri sipas standardeve më të mira të mundshme të një teatri kombëtar. Pamje dhe shumë ndërtesën dhe materialin në cilë është ndërtuar ndërtesa sotshme, kukuliti i famshëm në cili është bërë për postuar se një shekull më parë, por prove qartë e faktit që kjo ndërtesë në mënyrë se si është bërë nuk ka asnjë mundësi, asnjë shans që të funksionojë apo të qëndrojë në kohë apo në të riparohet apo të ristrukturohet. Përveç faktit që nga ana strukturore, nga ana funksionale e brendshme, nga ana e sallave, nga ana e ambienteve ndihmëse për artistët, teatri nuk ka asnjë mundësi funksionale për të qenë një teatr i mirëfillt modern, një teatr që t'i japë mundësinë qytetit tonë të funksionojë ashtu siç duhet, të ketë mundësi që të ketë ato vepra që qyteti ka nevojë.